Prej situatës së tanishme, Ministria e Arsimit më në fund vendosi të nxjerrë tezat e provimeve të maturës që ran vjet. Bashkë në këtë video do shohim se si të zgjidhim tezën e matematikës që ran në vjeshtë. Modeli i pyetjeve është i njëjtë me atë të qershorit, ndaj them se duke zgjidhur disa ushtrime të tjera mature do ju bëj mirë të gjithëve. Ushtrimi i parë na jep një bashkësi A me numra natyror më të mëdhenj se 2-shi dhe më të vegjël se 18-ta. Dhe na kërkon të gjejmë se sa nga këto elemente mund të shërbejnë si eksponenti i numrit 2, dhe rezultati të jetë sërish pjesë e bashkësisë A. Bëjmë kujdes te inekuacioni i dhënë, pasi kemi x më të madh se 2, që udhëton se ky i fundit nuk përfshihet, dhe më i vogël se 18, pra as 18-ta nuk do jetë pjesë e bashkësisë. Me që janë numra natyror, atër bashkësia A do përfshinte numrat nga 3-shi deri në 17. Pra, ideja është sa nga këto numra po të ngrenë në fuqi 2-shin, japi një numër që është sërish një nga këto. Provojmë të parin dhe do kishim 2 në fuqi 3 që i jep 8. Ky i fundit është brenda bashkësisë, ndaj 3-shi e plotson kushtin. Provojmë 4-ën dhe kemi 2 në fuqi 4, pra 2 her 2 her 2 her 2 që i jep 16. Edhe kjo është brenda bashkësisë, ndaj dhe 4-a e përmbush kushtin. Tani shohim 5-ën dhe do kishim 2 në fuqi 5 që i jep 32, rezultati i cili nuk është brenda bashkësisë A. Pra, që nga 5-a e tutje, rezultatet dalin shumë më të mëdhaja se 18, kështu që mund të themi se vetëm 3-shi dhe 4-a e plotësuan kushtin e problemës, pra kemi vetëm 2 elemente, ndaj qarkojmë alternativën B. Ushtrimi 2 na kërkon të gjejmë vlerën e një ndryshore x, 7% që i së cilës është e barabart me 63. Nëse duam të gjejmë vlerën e një përqindje të saktuar të një numri, mjafton të shumëzojmë atë me vlerën thyesore të përqindjes. Për shembull, 50% që i 20-ës do mund të shkruaj si 50 përmi 100 her 20, e cila do jepte 1/2 her 20 që është e barabart me 10. Por në këtë ushtrim, na jepet rezultati dhe na kërkohet vlera fillestare. Ndaj mund të formojmë shprehjen 7% her x që është e barabart me 63. E kthejmë në thyes dhe kemi 7/100 her x e barabart me 63. Shumëzojmë të dyja krahët me 100 që të zhduken emëruesin dhe kemi 7x-in e barabart me 6300, nga ku nxjerrim kollaj që x është e barabart me 6300/7, e cila jep 900. Alternativa e sakt do ishte ajo C. Ushtrimi 3 na jep 4 numra dhe na pyet se cili është më i madhi. Në pamje të parë nuk mund ta dallojmë dot shpejt, ndaj na duhet i kthejmë të gjitha në të njëjtën formë, pra në rastin ton në numra dhjetor. Më e lehta është 1/2 që shkruajmë direkt 0.5. Vlerën e logaritmit mund ta gjejmë duke menduar se në çfarë numri duhet të ngrihet 4-a në fuqi që të japi 2. Dallojmë direkt që rezultati është më i vogël se numri që do ngrihet në fuqi. Madje është fiks rënja katrore e tij. Pra rënja katrore e 4-s do jepte 2. Rënja katrore e shprehur si fuqi do ishte 1/2, fiksa numri i dytë i radhës tonë, i cili e ka gjithashtu vlerën 0.5. Meqë problema na kërkon një numër, atëherë këto të dyja mund i heqim si alternativa dhe mbetemi me 3/7 dhe rënje 3/3. 3/7 është më pak se 0.5, ose diku afërsisht aq, sepse gjysma e 7-s është 3.5. Pra, po të kishim 3.5/7, do na jepte sërish 0.5. Tani shohim se ku qëndron vlera e numrit tjetër. Që dhe ky i fundit të dilte 0.5, duhet që emëruesi të jetë 1.5, sa gjysma e 3-shit. Ndaj nëse rënja e 3-shit është më e madhe se 1.5, atëherë mund të themi pa u menduar shumë se ky është numri më i madh. Provojmë ta bëjmë nga e kundërta, pra ngrejmë 1.5 në katror dhe do kishim 1.5 her 1.5 që jep 2.25. Ky rezultat është goxha larg 3-shit, që thotë se vlera e rënjes së 3-shit është më e madhe se 1.5. Ndaj dhe vlera e gjithë numrit është më e madhe se 0.5. Kështu që mund të themi se ky është numri më i madh i atyre që na jep problema dhe qarkojmë alternativën C. Ushtrimi 4 na kërkon se sa sekonda kanë 3 ditë. Dim që një ditë ka 24 orë dhe çdo orë ka 60 minuta. Ndaj që të gjejmë se sa minuta ka një ditë, mjafton të shumëzojmë 24 her 60. Dhe që këtu do ishim shumë e larg 3 alternativave të para.
Gjithsesi, për ta çuar zgjidhjen deri në fund, do kishim që dhe 1 minutë ka 60 sekonda, ndaj një ditë do kishte 24 herë 60 herë 60 sekonda, që do shkonim te 86400 sekonda që ka dita. Për 3 ditë do kishim 86400 herë 3, e cila do jepte fiks 259200 sekonda, për alternativa D. Ushtrimi 5, që është me shtjellim, na jep një klasë me 35 nxënës, nga të cilët 15 luajnë vetëm basketbol, ndërsa 5 luajnë basketbol dhe volejbol. Ne duhet të gjejmë se sa luajnë vetëm volejbol, nëse dim që secili nxënës e luan nga një sport. Po të bëjmë një diagram Veni, do kishim nga njëri krah ata që luajnë basketbol, nga tjetri numrin e nxënësve që luajnë volejbol, të cilin duhet ta gjejmë, dhe në mes do kishim 5 nxënës që i luajnë të dyja. Nga 35 nxënës gjithsej, po të heqim 15 që luajnë basketbol dhe 5 që i luajnë të dyja, mbetemi me 15 nxënës që luajnë vetëm volejbol. Ushtrimi 6 na jep thyesën 27/50 dhe na kërkon të gjejmë se si shprehet në përqindje. Një mënyrë është të kryejmë pjesëtimin dhe rezultatin ta shumëzojmë me 100. Por këtu vëmë re direkt që emëruesi është gjysma e 100-s, dhe ne dimë që përqindjet e kthyera në formë thyesore e kanë emëruesin 100. Kështu që na mjafton ta kthejmë thyesën në një thyes me emërues 100. Këtë mund ta bëjmë duke shumëzuar me 2 lart e poshtë dhe do kishim 27 herë 2 që na jep 54. Pra 54 për 100. Alternativa C. Ushtrimi 7 na jep një barazim me logaritme dhe na kërkon të gjejmë vlerën e ndryshore si x. Nga vetitë e logaritmeve, koeficienti para shkon si fuqi, pra do kishim logaritmi 3 në fuqi 2 minus logaritmi 5 në fuqi 3. Kur kemi diferencë logaritmesh, atëherë numrat i pjestojmë, ndaj mbetemi me logaritmin e x-it e barabartë me logaritmi 3 në fuqi 2 për mbi 5 në fuqi 3. 3 në fuqi 2 jep 9, ndërsa 5 në fuqi 3 në 125, kështu që mund të themi se vlera ndryshore si x është e barabart me 9 për 125, pra alternativa A. Ushtrimi 8 në jep një makineri që prodhon 16 detale për një orë, dhe në kërkon se sa detale do prodhoj ajo për 2 orë e gjysëm. Kjo është një nga ato problemat e thjeshta me regull 3-shi, por duhet të bëni shumë kujdes në njësitë të dhënave. Nëse nga njëri krah kemi 16 detale që bëhen për një orë, atëherë për x detale do kishim 2 orë e 30 minuta, që nuk është e njëjtë me një orëshin më lartë, pasi kemi dhe minuta në mes. Ndaj secili krah i barazimit duhet të ketë njësi të njëjta. Pra nga njëra anë kemi detale dhe nga tjetra duhet të kthejmë njësitë në orë apo dhe në minuta. Që mos ngatrohemi me numrat të mëdhenj, them ta kthejmë 2 orë e 30 minuta në orë. 200 e kemi gati, ndërsa 30 minuta dhe kthyra në orë do ishin 30 për mbi 60 ose 1/2. Kështu që 2 orë e 30 minuta mund të shprehet në orë si numri i përzier 2/1/2. Këtë mund ta kthejmë në thyes duke shumëzuar emëruesin me pjesën e plot dhe prodhimit i shtojmë numëruesin. Dhe kemi 5/2 orë. Tani jemi gati të kryejmë shumëzimin kryq, ndaj kemi 16 her 5/2 që është barabart me x her 1 ose thjesht x. Kryejmë thjeshtime dhe mbetemi me x e barabart me 8 her 5, 40. Pra, makineria prodhon 40 detale në 2 ore gjysëm, alternativa B. Ushtrimi 9 na jep një ekuacion trigonometrik dhe na kërkon të japim zgjidhje në gjysëm segmentin 0 dhe 360 gradë. Hapi i parë është të kthejmë kufizat në të njëjtin funksion trigonometrik. Pra në rastin tonë kemi një sinus dhe një kosinus dhe duhet të përpiqemi të kthejmë të dyja në sinus apo kosinus. Që të kthejmë sinus x në kosinus x do na hapte shumë punë. Ndërsa kosinus 4x mund të shprehim shumë lehtë në 1 minus sinus 4x. Ky kthim përbën formulën themelore të trigonometrisë, ku kemi sinus 4x plus kosinus 4x të barabartë me 1. Tani zbërthejmë klapat dhe mbetemi me 2 minus 2 sinus 4x. I kalojmë të dyja me shenjë të ndryshuar në krahun tjetër dhe do kishim 1 plus sinus x minus 2 plus 2 sinus 4x e barabart me 0. 1 minus 2 do jepte minus 1 dhe duke i radhitur si pas eksponenteve do mbetemi me 2 sinus 4x plus sinus x minus 1 e barabart me 0. Nga ekuacioni parë, dolëm në një ekuacion të fuqisë dytë që duhet të dim të zgjidhim. Një mënyrë është të përdorim dallorin, por me këtë do ngatroheshim pasi bie të bëjmë shumë veprime me funksione trigonometrike.
Ajo që preferoj të përdoru unë është direkt faktorizimi shprejes. Po të shumëzojmë koeficientin para kufizjes në fuqitë dytë, pra 2-shin, me koeficientin e kufizjes së fundit, asaj që është vetëm numër, pra -1, do kishim -2. Ndërsa kufiza e mesit e ka koeficientin 1. Ajo që duhet të bëjmë është të gjejmë dy numra që po të shumëzohen japin -2 dhe po të mblidhen japin 1. Pasi e mendojmë pak, dali në përfundimin e 2-shit dhe -1-shit. Pra 2-1 do jepte -2 dhe 2+-1 do jepte 1. Tani duhet të rishkruajmë kufizën e mesit me këto dy koeficient, pra 2 dhe -1, dhe do kishim 2 sinus x minus sinus x. Faktorizojmë 2 sinus x në dy kufizat e para dhe kemi sinus x plus 1 në klapa dhe -1 dhe dy kufizat e tjera që na jep sërish në klapa sinus x plus 1. Shprehje në klapa i kemi njësoj, ndaj bashkojmë dhe ato që kemi jashtë dhe mbetim me 2 sinus x minus 1 her sinus x plus 1 e barabart me 0. Tani më në fund mund të gjejmë zgjidhjet e ekuacionit. Mjafton që njëra prej shprehjeve në klapave të jetë 0 dhe do e bënte ekuacionin e vërtet, kështu që ekuacionin mund të ndajmë në 2 pjesë, 2 sinus x minus 1 e barabart me 0 dhe sinus x plus 1 e barabart me 0. Dhe para do kishim 2 sinus x e barabart me 1, ku mbetemi me sinus x-in e barabart me 1 e dyta, ndërsa te e dyta kemi direkt sinus x-in e barabart me -1. Vlerë 1 e dyta do jepte sinusit 30 grad dhe 150 grad, të dyja brënda limiteve të intervali që na kërkon problema. Ndërsa vlerën -1 do jepte sinusit 270 grad, i cili është gjithashtu brënda intervalit. Kështu që mund të themi se si zgjidhje të ekuacionit 1 plus sinus x e barabart me 2 cosinus 4 x në gjysmë segmentin 0-360 grad, do kishim vlerat 30 grad, 150 grad dhe 270 grad. Zgjidhjet mund të jepni dhe në radian, ku do kishim pi përmbi 6 për 30 gradin, 5 pi përmbi 6 për 150 grad dhe 3 pi përmbi 2 për 270 grad. Ushtrimi 10 na jep paralelogramin ABCD dhe na kërkon vlerën e shprehjes x plus y. Dim që paralelogrami ka brinjë 2 nga 2 të barabarta, kështu që mund të themi se brinja me gjatësi 16 është e barabart me atë që ka përballë, pra 2x minus 8, dhe gjithashtu ajo 10 me atë 2y plus 4. Tani kemi formuar dy ekuacione të thjeshta ku mund të gjejmë vlerët e ndryshoreve. Kalojmë tetën nga krahu tjetër dhe do kishim 2x e barabart me 24, ku x i deri barabart me 12. Te ekuacionit tjetër kalojmë 4 me shenjë negative dhe kemi 2y e barabart me 6, ku y ishte barabart me 3. Tani që dim vlerat, mund t'i zëvendësojmë në shprehjen që na jep problema, pra x plus y, dhe kemi 12 plus 3 që jep 15, alternativa D. Pika A e ushtrimit 11 na jep dy pika simetrike me njëra tjetrën sipas një drejtëse D dhe na kërkon të gjejmë ekuacionin e kësaj të fundit. Fakti që janë simetrike sipas një drejtëse do të thotë se pikat janë të barazlarguara ndaj saj. Bëjmë një skicim të rrjedhit koordinativ dhe vendosim pikat A dhe B. Po t'i bashkojmë ato, drejtësa D do kalonte në mesin e segmentit AB, sepse në këtë mënyrë të dyja pikat janë njësoj larg drejtës. Kjo do të thotë se edhe segmenti AB është pingull me drejtën D. Tani, me që dim koordinatat e dy pikave, pikën e mesit të tyre mund ta gjejmë shumë lehtë. Bledhim abshisat e dy pikave dhe i pjestojmë me 2 për të gjetur abshisën e pikës së mesit. Do kishim 2 plus 4 për mbi 2 që jep 3. Bëjmë të njëjtën gjë dhe me ordinatat dhe kemi 3 plus 2 për mbi 2 që jep 4. Pika e mesit AB, që unë po e quaj M, ka koordinata 3, 4. Dhe në këtë pikë tham që kalon drejtëza D. Tani që dim një pikë të drejtës, për të gjetur ekuacionin e saj mund të përdorim një formulë të famshme ku kemi y minus ordinatën e pikës tonë M, pra minus 4, e barabart me koeficientin këndor të drejtës her x minus abshisën e pikës, pra minus 3. Elementi i fundit që na ka mbetur për t'i dhënë zgjidhje është koeficienti këndor. Dim që kur dy drejtëza janë paralele, koeficientet e tyre këndor janë të barabarta. Ndërsa në rasin tonë që drejtat janë pingule, koeficientet janë të kundërt me njëri tjetrin. Kështu që mjafton të gjejmë koeficientin këndor të drejtës që kalon nga segmenti AB dhe të marrim të kundërtën e saj. Koeficienti këndor gjehet duke zbritur ordinatat e dy pikave përmbi diferencën e abshisave. Pra do kishim 5-3 përmbi 4-2 që do jepte 1. Tham që koeficienti këndor i drejtës D do ishte e kundërta e kësaj, me që drejtat janë pingule, pra do kishim -1 si koeficient këndor për drejtën D.
E zëvëndsojmë vrap të formula dhe kemi ypsilon minus 4 e barabar me minus 1 herë x minus 3. Zbërtim klapat dhe kalojmë 4 nga ana tjetër dhe mbetim me ypsilon e barabar me minus x plus 3 plus 4 që jep 7. Pra, ekuacioni drejtës D është ypsilon e barabar me minus x plus 7. Pika B në jep një helikopter që nisë të ngrijet nga pista me kënd 60 grad dhe ne duhet të gjejmë se sa distancë ka përshkuar nga pika e nisjes deri kur arrin lartësin 150 metra nga toka. Për këtë na duhet pa tjetër një skicimi thjesht. E zëmë se kjo është toka dhe helikopteri niset nga këtu. Ecën sa ecën duke ngritur deri se arrin pikën kur është 150 metra lart nga toka. Sa po formuam një trekënd është këndrejt ku dim njërin ka 8 që është 150 dhe këndin për balti 60 grad që është këndin me të cilin ngrihet avioni nga toka. Ajo që na kërkohet ne të gjejmë është hipotenuzën e këtij trekëndi, pra se sa ka ecur helikopteri që kur u nis. Nga të dhënat që kemi, duhet të na shkojë mendja direkt te trigonometria, dhe nga formula trigonometrike, dim që sinusi i një këndi në trekëndin këndrejt është i barabartë me brinjën për balti përmbi hipotenuzë. Në rastin tonë, do kishim sinusi 60 grad i barabartë me 150 përmbi x, që është gjatësia e hipotenuzës. Veçojmë x-in dhe kemi 150 përmbi sinusin e 60 grad që e ka vlerën rrënjë 3-shit përmbi 2. Shumëzojmë lart e poshtë me 2 për të hequr emëruesin dhe kemi 300 përmbi rrënjë 3-shit. Rrënjë nuk duhet ta lëmë asnjëherë në emërues, kështu që shumëzojmë me rrënjë 3-shit lart e poshtë dhe mbetemi me 300 rrënjë 3-shit përmbi 3, pasi rrënjët është dukej. Thjeshtojmë 300-ën me 3-shin dhe mund të themi se largësia që përshkoi helikopteri nga pika e nisjes është e barabartë me 100 rrënjë 3-shit metër. Ushtrimi 12 na jep vektorin A me koordinata 3 dhe minus 1 dhe na kërkon se cila nga alternativat e dhëna është një vektor paralel me katë A. Që dy vektor të jenë paralel me njëri tjetrin, duhet të kenë një koeficient që shumëzon koordinatet e njërit dhe përfton tjetrin. Pra, koordinatat e vektorit A duhen shumëzuar me të njëjtin numër dhe të japin një nga vektoret e dhënë si alternativa. Nisni të provoni gjithmonë ato më të lehta në fillim. Për shembull, me vektorin P, 3-shi bie të shumëzohet me 2 që të japi 6, por minus 1-shi me minus 2 që të japi 2. Këto nuk janë vektor paralel. Me atë V, do kishim 3 her 3 që jep 9 dhe po prap minus 1 her 3 që jep minus 3. Dhe ja ku e gjetëm përgjigjen tonë pa u vonuar shumë të ato që janë pak më të vështira si vektori U. Ushtrimi 13 na kërkon të gjejmë perimetrin e një trekëndi, brinjët e të cilit janë dhënë si shprehje me ndryshore x. Fare lehtë mund ta gjejmë vlerën e x-it duke barazuar dy prej brinjve, me që të gjitha janë të barabarta mes tyre si brinjët e trekëndit barabrinjës. Po marr 3x plus 2 e barabart me 2x plus 5. Kalojmë x-et nga njëri krah dhe kemi x-in e barabart me 3. Tani që dim vlerën e ndryshores, provojmë të gjejmë perimetrin. Perimetri është thjesht shuma e të gjithë brinjve, pra kemi 2x plus 5 plus 3x plus 2 plus 4x minus 1. Po të nisim të zëvendësojmë vlerën e x-it që tani, do mund të bëjmë një gabim shpejtësie, kështu që unë po e thjeshtoj pak shprehjen duke mbledhur x-et dhe kemi 2x plus 3x plus 4x që jep 9x dhe numrat e mbetur 5 plus 2 minus 1 që japin 6. Tani zëvendësojmë vlerën e x-it dhe kemi 9 her 3 plus 6, pra 27 plus 6 që jep 33. Perimetri i trekëndit do ishte 33 cm. Mos harroni njësinë mace me që dhëna e përcakton kërkesa. Ushtrimi 14 na kërkon se sa e ka vlerën këndi x në figurë. Për ta gjetur, na duhet i bëjmë një modifikim të vogël figurës. Segmentin që formon këndin x dhe atë 80 grad po e zgjas derisa të pritet me drejtën paralele poshtë. Këndi që formohet nga prerja është i barabartë me këndin x si këndin ndërrues të brendshëm. Me këtë modifikim, formuam një trekëndësh me këndet të bazës 20 grad dhe x dhe një kënd të gjerë në kulm, i cili bashkë me këndin 80 grad formon një kënd të shtrirë, pra shuma e tyre është 180 grad. Zbresim 80 nga 180 dhe kemi këndin në kulm me madhësi 100 grad. Tani, nga këndet e trekëndësh që formuam, mund të themi se shuma e tyre është 180 grad, pra do kishim 100 plus 20 plus x e barabart me 180 grad. 120 plus x e barabart me 110 dhe kemi x-in e barabart me 60 grad. Alternativa e sakt do ishte ajo C. Ushtrimi 15 na jep vëllimin e një kubi dhe na kërkon të gjejmë sipërfaqen e përgjithshme të tij.
Formulën e kësaj të fundit mbase nuk e mbani mend, por mund ta zbuloni edhe vetë. Sipërfaqja e përgjithshme do ishte shuma e sipërfaqeve të secilës faqe të trupit. Kubi ka 6 faqe, 2 lart e poshtë dhe 4 anësore. Secila prej tyre është një katror, që do të thotë se çdo brinjë e kubit është e barabartë, të cilën unë po e shënoj me A. Sipërfaqja e një katrori do ishte anë katror, ndërsa e 6 katrorave do ishte 6 anë katror. Pra, sipërfaqja e përgjithshme e një kubi mund të gjehet me formulën 6 anë katror. Por nuk kemi gjatësinë e brinjës së kubit. Këtu na hyn në punë vëllimi që na ka dhënë problema. Vëllimin mund ta gjejmë duke ngritur brinjën e kubit në kub, pra do kishim A në kub e barabart me 8 cm kub. Rrënja kubike e tetës do ishte barabart me 2, sepse 2 në fuqi të 3 na jep 8. Pra, gjetëm se madhësia e brinjës së kubit është 2 cm. E zëvendësojmë të formula e sipërfaqes së përgjithshme dhe kemi 6 her 2 në katror që jep 4, 6 her 4 e barabart me 24 cm katror. Alternativa e sakt është ajo C. Ushtrimi 16 na kërkon të gjejmë sipërfaqen e trekëndshit dybrinjëshëm me brinjë anësore 10 cm dhe këndin në kulm 30 gradë. Për ta gjetur këtë, na duhet një formulë trigonometrike që duhet ta mbani mend. Sipërfaqja e një trekëndshit dybrinjëshëm kur dim brinjët anësore dhe këndin në kulm do ishte brinjë anësore në katror, me që janë të barabarta, her sinusin e këndit mes brinjëve e gjitha përmbi 2. Zëvendësojmë vlerat dhe kemi 10 në katror her sinus 30 gradë përmbi 2. 10 në katror jep 100, ndërsa sinusi 30 gradë ka vlerë 1/2. Thjeshtojmë vlerat dhe mbetemi me rezultatin 25 cm katror, që është sipërfaqja e trekëndshit dybrinjëshëm. Ushtrimi 17 na kërkon se sa kulme ka piramida me bazë trekëndore. Krijojmë një skicim të thjeshtë dhe kemi një trekëndër si bazë të piramidës, ku nga secili kulm zgjasim brinjë që bashkohen në një pikë, ku është kulmi i majës së piramidës. Vëmë re se kemi 3 kulme në bazë dhe një në majë që bëjnë 4, pra alternativa B. Ushtrimi 18 na jep 2 trekëndësha të ngjashëm. Ai ABC ka perimetrin 60 mm dhe syprinën 90 mm katror. Ndërsa për trekëndshin DF na jepet vetëm perimetri 120 mm dhe na kërkon të gjejmë syprinën e tij. Në një ushtrim të tillë duhet të bëni shumë kujdes, pasi nuk është thjesht një rregull treshi. Fakti që trekëndshat janë të ngjashëm na thotë se raporti i brinjve të tyre homologe është i njëjtë. Pra brinja AB përmbi DE do ishte e barabartë me atë BC përmbi EF dhe të dyja të barabarta me AC përmbi DF. Kjo na thotë se dhe po të mbledhim brinjën e secilit, pra të gjejmë perimetrin, atëherë do dalim në të njëjtin raport, që do ishte 60 mm përmbi 120 mm, e cila duke u thjeshtuar jep 1 mm përmbi 2 mm. Pra, për çdo milimetër të trekëndshit ABC, do kishim 2 mm të atij DF. Por të sipërfaqja ndryshon puna, pasi sipërfaqja matet me milimetra në katror. Që do të thotë se për çdo 1 mm në katror të trekëndshit ABC, do kishim 2 mm në katror të atij DF. Pra, për 1 mm në katror të trekëndshit ABC, do kishim 4 mm në katror të DF-s. Që do të thotë se raporti i syprinave të dy trekëndshave është 1/4. Zëvendësojmë syprinën që dim, atë 90 mm katror të trekëndshit ABC, dhe gjejmë syprinën atij DF që do ishte 90 her 4 përmbi 1, pra 360 mm katror. Alternativa B. Ushtrimi 19 na jep pikën A me koordinata 2-3 dhe si fillim na kërkon të gjejmë koordinatat e pikës B që është simetrike e pikës A në lidhje me origjinën. Skicojmë një rrjet të vogël ku shënojmë pikën A. Për të gjetur simetriken e saj me origjinën, gjejmë në fillim simetriken me boshin e abshisave. Kjo do shkonte po aq njësi lart dhe do kishim koordinata 2-3. Pra koordinatat e x-it nuk ndryshojnë, ndërsa y-i ndryshon shenjë. Nga -3 u bë 3. Tani gjejmë simetriken e kësaj të fundit me boshin e ordinatave, e cila do ishte po aq njësi në të majt. Shohim që tani u ndryshua shenja e koordinatës x, ndërsa ajo y-i mbeti ashtu. Këtu do ishte simetrika e pikës A në lidhje me origjinën, da e shënoj me B. Sigurisht ju mund të thjesht të ndryshoni shenjat e koordinatave direkt dhe ja keni arritur qëllimit. Tani, pika B e ushtrimit na kërkon të gjejmë distancën mes dy pikave. Për këtë na duhet të përdorim një formulë të cilën duhet ta mbani mend. Distancën mes dy pikave do mund ta gjejmë duke ngritur në katror diferencën e x-eve dhe y-eve të pikave.
Pra do kishim minus 2, minus 2 e gjitha në 4 orë dhe minus 3, minus 3 në 4 orë. Tani, shumën e tyre e vendosim në rrënjën 4 orë dhe kemi distancën. Kryejmë veprime dhe kemi minus 2, minus 2 e ngritur në 4 orë 16 dhe minus 3, minus 3 që je minus 6 e ngritur në 4 orë do ishte 36. Ndaj, distanca mes pikave A dhe B është rrënja e 52-shit njësi 4 orë. Ose mund të shkruajmë si 2 rrënjë e 13-ës. Ushtrimi 20 na jep një funksion f(x) dhe na kërkon vlerën e tij kur x është i barabartë me 2. Mjafton ta zëvendësojmë të fundit në çdo x që kemi të shprehë funksionit dhe do kishim 2 her 2 minus 1 përmbi 2 her 2. 4 minus 1 përmbi 4 mbetemi me vlerën 3 e 4-ta alternativa B. Ushtrimi 21 na e bën pak më të vështirë duke na dhënë dy funksione dhe na kërkon se sa do ishte f(a) e gx-it. Kjo do të thotë se në çdo vlerë x që kemi në funksionin f(x) duhet të vendosim vlerën e funksionit gx. Pra do kishim 3 plus gx, pra 3 plus 2x, alternativa A. Pika A, ushtrimi 22, na kërkon të thjeshtojmë shprehjen që shihnin në ekran. Hapi i parë kur kemi shprehje të tilla është të gjejmë shprehje të vogla brenda tyre të cilat mund të zgjerojmë apo të faktorizojmë. Për shembull, në emëruesin e parë kemi qartësisht një diferencë katrorësh, pra x katror dhe 1 në katror që shkruhet thjesht 1. Kur kemi një diferencë të tillë, shprehjen mund ta zgjerojmë në x minus 1 her x plus 1. Te emëruesi i dytë mund të bëjmë një faktorizim të thjeshtë, ku nxjerrim jashtë x-in nga secila kufizë dhe kemi x her x minus 1. Dhe po ashtu e bëjmë dhe të shpreja e fundit dhe kemi x her 1 minus x. Tani të thyesa e parë mund të thjeshtojmë 2x plus 1 isha dhe mbetemi me 1 përmbi x minus 1. Dërsa të tjera nuk kemi çfarë bëjmë për momentin. Hapi i radhës do ishte të kryem zbritjen e thyesave duke gjetur emëruesin e përbashkët. Pjesa x minus 1 është e përbashkët për të dy emëruesit, dhe si emërues të përbashkët marrim x her x minus 1, që të përfshim dhe pjesën tjetër të emëruesi i dytë. Po të pjestojmë tani emëruesin e përbashkët me atë të parim, mbetemi vetëm me 1x, të cilën e shumëzojmë me numëruesin 1 dhe kemi thjesht x lartë. Ndërsa me thyesën e dytë, emëruesit thjeshtohen tërësisht duke lënë veç numri 1, i cili shumëzohet me numëruesin x plus 1 lartë dhe jep po atë. Por, këtu du të bëni shumë kujdes pasi thyesat zbriten, dhe kemi 1 minus para numëruesit të dytë, i cili du në ndryshonte shenjat e kufizave. Pra në fund do mbeteshim me numëruesin x minus x minus 1. Pjesën e mbetur e lëmë sërish njësoj pasi nuk kemi çfarë të bëjmë. 2x-at eliminojnë njëri tjetrin dhe si përfundim kemi minus 1 përmbi x her x minus 1, e gjitha her x her 1 minus x. Kryejmë shumëzimin dhe lart kemi minus x her 1 minus x përmbi x her x minus 1. Tani në numërues mund të faktorizojmë minus 1-shin për të ndryshuar shenjat e kufizave në klapa, por mbase për shumë nga ju mund të jetë pak e vështirë dhe do ju ngatrojë në provim. Ndaj që të jeni sa më të sigurt, zbërtheni klapa duke kryer shumëzimet. Lart tani kemi minus x plus x katror dhe poshtë x katror minus x. Është e njëjta shprehje lart dhe poshtë, të cilat i thjeshtojmë dhe mbetemi me rezultatin final 1. Pika B e ushtrimit na jep funksionin qx dhe na thot se kur vlera x-it është 2, funksioni na jep rezultatin 4, ndërsa kur është minus 1, na jep 7. Detyra jonë është të gjejmë vlerët e ndryshoreve m dhe n, që plotësojnë këto dy kushte. Si fillim i shkruajmë të dyja, nga njëra anë kemi 2 plus m përmbi 2 plus n, që është e barabart me 4, dhe minus 1 plus m ose m minus 1 përmbi n minus 1, që jep 7. Tani kemi dy ekuacione me dy ndryshore, vlerët e cilave nuk ndryshojnë. Ajë që duhet të bëjmë është i fusim të dyja në një sistem dhe t'i japim zgjidhja atij. Te e para, shumëzojmë me 2 plus n të dyja krahët për të zhdukur emëruesin dhe kemi 2 plus m e barabart me 4 që shumëzon 2 plus n. Ndërsa te e dyta, bëjmë të njëjtën gjë, por me n minus 1 dhe kemi m minus 1 e barabart me 7 her n minus 1. Zbërthejmë klapat e të dy ekuacionet dhe mbetemi me 2 plus m e barabart me 8 plus 4n dhe m minus 1 e barabart me 7n minus 7. Po kalojnë ndryshoret nga njëri krah dhe numrat e tjetri dhe kemi m minus 4n e barabart me 8 minus 2 që jep 6 dhe m minus 7n e barabart me minus 7 plus 1 që jep minus 6.
Tani mund ta zgjidhni sistemin si të doni. Unë po e bëj me mënyrën e mbledhjes me që kemi ndryshohet më njësoj dhe po shumëzoj me minus 1 ekuacionin e dytë në mënyrë që t'i theshtojmë mët. Do kishim më minus 4n e barabart me 6 dhe minus n plus 7n e barabart me 6. I mbledhim të dyja ku mët eliminohen dhe kemi minus 4n plus 7n që jep 3n e barabart me 6 plus 6, 12. Nga këtu veçojmë nën dhe kemi n-ja e barabart me 12 përmbi 3, pra 4. Tani që dim ndryshore n, e zëvendësojmë te një prej ekuacioneve, për shembull te i pari, dhe kemi m minus 4 her 4 e barabart me 6. M minus 16 e barabart me 6 dhe del që m-ja është e barabart me 22. Tani mund ta quajmë të përfunduar ushtrimin. Ushtrimi 23 na kërkon se sa do jetë vlera y në çiftin e numrave që janë zgjidhje e sistemit të dhënë. Nuk na mbetet gjë tjetër veç se ta zgjidhim sistemin. Me që të kaluarën e zgjidha me mënyrën e mbledhjes, këtë po e bëjmë me zëvendësim. Po veçoj x-in dhe ekuacionin parë dhe kemi x e barabart me 1 minus 2 y. Këtë vlerë të x-it tashmë zëvendësojmë te ekuacioni dytë dhe kemi 2 her 1 minus 2 y minus y e barabart me 7. Zbërthejmë klapa dhe kryejmë veprimet. 2 minus 4 y minus y e barabart me 7, ku kalojmë 2 nga krahu tjetër dhe kemi minus 5 y e barabart me 7 minus 2, që i e 5 dhe mund të themi se y është i barabart me minus 1. Pra alternativa B. Ushtrimi 24 në jep shprejen x në katror e gjitha në rrënjë katrore dhe në kërkon se me cilën nga alternativat është identike. Pa par alternativa, caktojmë se çfarë vlerash mund të marrë ndryshorja jonë. Dim që në rrënjë katrore nuk mund të kemi numër negativ, da x në katror duhet të jetë më i madh ose barës me 0. Por, kjo e fundi do ndodhi gjithmonë për çfarë do lloj vlere të x-it, pasi çdo numër i ngritur në katror do jepte një numër pozitiv ose 0. Pra, dhe numra negativ lejohen si vlere x-it, pasi nuk e prishin kushtin e parë. Kështu që mund të themi se x-i mund të marrë çfarë lloj vlere në këtë shprehje dhe rezultati do dilte gjithmonë pozitiv. Ajo që na kujtohet nga kjo është vlera absolute e një numri. Çfarë do vlere të vendosim mes vijave të vlerës absolute, do na kthehet vlera pozitive atij numrit. Pra, shpreha jonë është identike me vlerën absolute të x-it, alternativa C. Ushtrimi 25 na jep formulën e thellësisë së ujit në një pikë P, të barabart me 3 plus 2 sinusi 30 her T, ku T-ja është koha në orë pas mesnate. Thellësia ndryshon në varësi të baticës dhe zbaticës, dhe pika A ushtrimi na kërkon të gjejmë pikërisht se cila do ishte thellësia më e madhe dhe më e vogël e ujit në atë pikë. Nga formula që na jepet e vetmja kufis që mund të na ndryshojë rezultatin final është ajo e sinusit 30 gradë her t, pasi kjo e fundit varion si pas kohës. Por, kjo e gjitha si kufis nuk mund të marri vlera çfarëdo. Grafiku i sinusit është diçka e tillë, ku vlera më e madhe që mund të marri është 1 dhe ajo më e vogla minus 1. Ndaj, për çfarëdo lloj vlere të t-s, sinusi 30 gradë her t nuk mund të shkojë më tepër se 1 dhe më poshtë se minus 1. Kështu që i zëvendësojmë të dy vlera në formulë dhe shohim se si na del thellësia. Për vlerën 1 të sinusit do kishim thellësinë e barabart me 3 plus 2 her 1 që jep 5 metra. Ndërsa për minus 1-shin do kishim 3 plus 2 her minus 1 që do jepte 3 minus 2 pra 1 metër. Ndaj, themi se thellësia më e madhe që mund të arrijë uji në pikën P është 5 metra dhe më e vogla është 1 metër. Pika B e ushtrimin na kërkon periodën e luhatjes së batic-batic. E thënë më thjesht, ne duhet të gjejmë se sa kohë kalon nga pika më e lartë që arrit thellësia deri sërish në pikën më të lartë. Pra, pasi ndodh një herë batica dhe sa kohë do që të ndodhi prapë. E njëjta gjë mund të thuhet dhe për zbaticën, pra sa kohë do që të ndodhi zbatica sërish, dhe për çdo pikë tjetër të funksionit tonë. Funksioni sinusi dhe ka periodën 2π ose 360 gradë. Pra nëse do kishim një funksion sinus x, perioda e tij t do ishte e barabart me 360 gradë. Por x i ynë është 30 gradë her t, pra funksioni i ynë është i tipit sinus k her x, ku k ne kemi 30 gradë. Perioda e këtij të fundit do gjejë duke pjestuar 360 me k, pra me 30 gradë, dhe kemi rezultatin 12, që janë orët pas mesnate që tregon periodën e luhatjes batic-batic.
Ushtrimi 26 në kërkon të gjejmë vlerën e integralit 2x të caktuar në pikat 1 dhe minus 1. Si fillim gjejmë vlerën e integralit 2x. Nxjerrim koeficientin jashtë dhe dim që integrali x, që mund ta konsiderojmë si në fuqi të parë, do ishte x në fuqi 1 plus 1 për mbi 1 plus 1, pra x katror për mbi 2. Koeficienti thjeshtohet me emëruesin dhe do kishim rezultatin x në katror. Tani e zgjidhim për kufijtë të dhënë. Zëvendësojmë në fillimat e lartë dhe gjejmë diferencën më atë poshtë. Do kishim 1 në katror minus minus 1 në katror, që do jepte 1 minus 1, pra 0. Alternativa e sakt do ishte ajo C. Pika A e ushtrimi 27 në kërkon të zgjidhim ekuacionin që shihni në ekran. Kur haseni me një ekuacion të tillë, mos u nxitoni të zbërtheni klapat, pasi vetëm do na ndërlikonte punën. Ky ekuacion është i barabartë me 0, që oto se mjafton rezultati i njërit për ekuacioneve brenda klapave të jetë 0, që ta bëjë rezultatin final të ekuacionit 0. Ndaj, këtë ekuacion të gjatë mund të ndajmë në 2 më të vegjël, në 2 që mund të zgjidhim lehtë. Marrim të parin dhe duke kaluar 8 nga krahu tjetër do kishim x-in në kub e barabart me 8, ku x-i është i barabart me rrënjën kubike të 8-ës, që oto se x-i barabart me 2 pasi 2 në fuqi 3 e barabart me 8. Gjetëm një vlerë të x-i që e bën ekuacionin të vërtet. Tani marrim tjetrin. Si ekuacioni fuqisë të dytë, këtë mund të zgjidhim fare lehtë me dallor. Ky i fundi do ishte i barabart me b në katror minus 4ac, ku b-ja është 5, a-ja është 1 dhe c-ja 6. Dallori do dilte i barabart me 25 minus 24, pra 1. Tani gjejmë dy vlerat e x-it me formulën minus b plus minus rënjë e dallorit për mbi 2a. Do kishim minus 5 plus minus rënjë e njëshit që jep 1 për mbi 2 her 1 që është a-ja, pra 2. Për shenjën e plusit kemi minus 5 plus 1 që jep minus 4 e cila për mbi 2 jep minus 2. Ndërsa për minus do kishim minus 5 minus 1 që jep minus 6 për mbi 2 e barabart me minus 3. Tani që gjetëm dhe dy vlerat e tjera mund të themi se ekuacioni është i vërtet kur x-i është një prej këtyre elementeve. Pika B ushtrimit na kërkon se për cilat vlerat e x-it shpreha 2x minus 3 do ishte më e madhe se minus 1 dhe më e vogël se 3. Pra do kishim një inekuacion, të cilin e ndajmë në 2 më të vegjël. Për të parin kaloj minus 3 nga krahu tjetër dhe kemi 2x më i madhe se minus 1 plus 3 që jep 2. Pjestojmë 2 të 2 krahë dhe mbetim me x-in më të madhe se 1. Zgjidhim dhe të dytin ku kemi 2x më i vogël se 3 plus 3 që jep 6. Pjestojmë të dyja krahët dhe mbetim me x-in më i vogël se 3. Inekuacioni ka zgjidhje kur x-i është më i madh se 1-shi dhe më i vogël se 3-shi. Zgjidhjen jepeni dhe si interval ku x-i merr vlera nga 1 në 3, pa i përfshirë ato. Ushtrimi 28 na jep një shkollë me 4 mësues, 36 nxënëse vajza dhe 45 djem, dhe na kërkon të gjejmë raportin djem vajza për nxënësit. Numrin e mësuesve na jep sa për të në ngatruar, pasi këtë mund ta gjejmë shumë lehtë duke pjestuar numrin e djemve me atë të vajzave. Raporti do ishte 45 për mbi 36, që mund të thjeshtohet në 5 e 4-ta, pra alternativa e sakt do ishte ajo C. Ushtrimi 29 na jep ekuacionin e një vije kubike dhe na thot se ka tangjente në pikën me hapësirë 0. Pra, nëse do e skiconim një grafik, do kishim një vijë të tillë, dhe mu aty ku pret boshtin e ordinatave, do kishim një vijë të drejtë tangjente me të. Pika A në kërkon të gjejmë pikërisht ekuacionin e kësaj tangjenteje. Për ta bërë këtë, duhet të mbani mend një formulë. Ypsilon minus f as e barabart me f prime as her x minus a, ku a-ja është pika që kalon tangjentja, pra x barazë me 0, dhe f prime është derivati i funksionit. I marrim me radhë dhe gjejmë si fillim f në as, pra f në 0, që na i bën 0 të gjitha kufizat me x dhe na lën në fund me rezultatin 2. Tani kryejmë derivatin e parë të funksionit dhe do kishim 3x në katror për mbi 3 minus 4x minus 5 dhe 2 siç duket. Thjeshtojmë tresha dhe mbetemi me x në katror minus 4x minus 5. Për këtë na duhet f prime 0, pra ku x është i barabart me 0. Kufizat me x të shtukeshin sërish dhe do kishim f prime 0 se barabart me minus 5.
Tani që i gjetëm vlerat që na duheshin, i zëvendësojmë në formulën e tangjentës dhe kemi y minus 2 e barabart me minus 5 heri x minus 0, që i jep y e barabart me minus 5x, dhe kalojmë minus 2 nga krau tjetër plus 2. Tani mund të themi se ekuacioni tangjentës në pikën x barës me 0 është y e barabart me minus 5x plus 2. Pika B ushtrimit na kërkon të gjejmë ekstremumet e vijës tonë kubike. Këtu do na hyjë prapë në punë derivati, kështu që e shënojmë edhe një herë. Pikat stacionare do ishin rrënjët e x-it kur derivati i parë i funksionit tonë është i barabartë me 0. Bëjmë dallorin dhe kemi minus 4 katror, minus 4 her 1 her minus 5, që jep 16 plus 20, 36. Vlerat e x1, 2 do ishin minus b plus minus rënjë dallorit për mbi 2a, pra do kishim 4 plus minus rënjë 36-ës, që është 6 për mbi 2 r1, pra 2. Njëri prej x-eve do na di dhe 4 plus 6 për mbi 2, pra 5, dhe tjetri 4 minus 6 për mbi 2, pra minus 1. Këto janë pika stacionare, pra aty ku derivati funksionit bëhet 0. Tani, hapi radhës është të përcaktojmë se në cilën nga këto pika ka maksimum dhe në cilën minimum. Për ta bërë këtë, na duhet derivati i dyti funksionit, i cili do ishte 2x minus 4 dhe 5 ashtë duket. Se cilën vlerët e x-it e zëvëndësojmë të derivati i dytë dhe për x-in e barabart me 5 do kishim 2 r 5 minus 4 pra 6, dërsa për x-in minus 1 do kishim 2 r minus 1 minus 4 pra minus 6. Nëse vlera e derivatit të dytë është më e vogël se 0, funksioni ka maksimum në atë pikë, pra në pikën x bares me minus 1, ku vlera e derivatit të dytë del minus 6, funksioni ka maksimum. Ndërsa nëse vlera e derivatit të dytë është më e madhe se 0, kemi minimum, pra për x-in e barabart me 5, derivati i dytë e ka vlerën 6, e cila është më e madhe se 0, ndaj në këtë pikë kemi minimum. Tani që gjetëm dy apshisat e pikave ku kemi minimum dhe maksimum, gjejmë dhe ordinatën për secilën që ta themi përgjigjen e plot. Zëvendësojmë minus 1 në funksionin e vijës tonë dhe do kishim 1 e treta her minus 1 në fuqi e tretë, minus 2 her minus 1 në katror, minus 5 her minus 1 plus 2. Minus 1 në kub do jetë prap minus 1, pra minus 1 e treta. Minus 1 në katror do bëj 1, kështu që vazhdojmë me minus 2. Më pas plus 5 dhe plus 2 në fund. I kthejmë dy kufizat e tjera në thyesa me emërues 3 dhe kemi minus 1, minus 6, plus 15, plus 6. 6-at eliminohen dhe mbetim me minus 1 plus 15 që i jep 14. Vlera e funksionit kur x ishte barabart me minus 1 do ishte 14 për mbi 3. Pra në pikën minus 1, 14 e treta kemi maksimumin e vijës. Zëvëndësojmë dhe 5-ën për të gjetur pikën minimum dhe kemi 1 e treta her 5 fuqi 3, minus 2 her 5 fuqi 2, minus 5 her 5 plus 2. 5-a në kub jep 125, minus 2 her 25 dhe jep të 50, minus 5 her 5 25 plus 2. Nuk po i kthej direkt kse radhën e emëruese njëjtë, por kemi 125 për mbi 3, minus 50 minus 25 që do jep të minus 75 dhe plus 2 do na bëjë minus 73. Tani bëjmë veprimin me thyesën me emërues 3 dhe kemi 125 minus 73 her 3 që do jepte 219. Këtu kini kujdes shenjën dhe rezultati i funksionit për x në barabart me 5 do ishte minus 94 për mbi 3. Në pikën 5 minus 94 e treta kemi minimumin e vijës ton kubike. Ushtrimi 30 na jep shpërndarjen e probabiliteteve të një ndryshore x me funksion k her x katror, ku x i barabart me x-in dhe vlerat e këtij të fundit janë 1, 2 dhe 3. Ne na kërkohet të gjejmë vlerën e ndryshores k. Ndërtojmë një tabel ku në rreshtin e parë vendosim vlerat e x-it dhe në të dytin ato të funksionit të shpërndarjes së probabiliteteve, ku zëvendësojmë x-in për katës. Kemi k her 1 në katror, pra thjesht k, k her 2 në katror, pra 4k, dhe k her 3 në katror, pra 9k. Ajo që duhet të mbani mend është se shpërndarja e probabiliteteve e ka shumën të barabart me 1, dhe do kishim k plus 4k plus 9k e barabart me 1, që jep 14k e barabart me 1, ku k-ja del e barabart me 1 për mbi 14, alternativa B.
Pika A, ushtrimi 31, na kërkon të ndërtojmë në rjet grafikët e funksioneve y bares me x plus 2 dhe y bares me x katror. Për të parin, mjafton të marrim dy vlera, pasi është funksioni fuqisë parë dhe do jetë një vijë drejt. Për x bares me 1, y del 3, dhe për x bares me 2, y 4. I vendosim në rjet dhe ndërtojmë drejtëzën. Për të dytën, na duen 3 pika, një negative, një 0 dhe një pozitive. Për x-in bares me minus 1, y del 1, për x-in 0, y del 0, dhe për x-in 1, y sërish 1. I vendosim në rjet dhe kemi një parabol me kulm në origin. Për këtë, marrim një pik nga ushtrimi. Nëse duan dhe dy pikët e tjera, kërkesa B na thotë të gjejmë syprinën e figurës që kufizohet nga këto dy grafik që ndërtuam. Pra, këtë këtu. Në këtë rast, na vjen në punë integrali, dhe për kufizimin e sipërfaqes mes dy funksioneve fx dhe gx, të gjejmë integralin e diferencës së tyre caktuar në pikat ku ato priten. Gjejmë njëherë pikat e prerjes duke i barazuar dy funksione dhe kemi x plus 2 e barabart me x në katror. Kalojmë x plus 2 nga krau x katror, që mos ndryshojmë shenjën e këtij të fundit, dhe zgjidhim funksionin e fuqisë së 2 të barabart me 0. Bëjmë dallorin shpejt e shpejt dhe do kishim vlerat e x-it 2 dhe minus 1, që janë pikat e prerjes së dy funksioneve me njëri tjetrin. Tani shkruajmë integralin, që thamë se do ishte diferenca e dy funksioneve, pra do kishim x plus 2 minus x në katror, dhe integrali i caktuar në pikat e prerjes që gjetëm, ku lart vendosim numrin më të madh. Tani nuk na mbetet gjë tjetër veç se ta zgjidhim. Integrali i x-it do ishte x në katror përmi 2, më pas i dyshit do ishte 2x dhe x në katror do ishte x në fuqi të 3 përmi 3. Tani zëvendësojmë në fillim numrin lart dhe kemi 2 në katror përmi 2, pra 4 e 2 ta që jep 2, plus 2 e 2 që jep 4, dhe minus 2 në fuqi 3 përmi 3, pra 8 e 3. E gjitha kjo, minus shprejen ku zëvendësojmë vlerën poshtë. Kemi minus 1 në katror përmbi 2 që do ishte 1 e 2-ta plus 2 e minus 1, pra minus 2, dhe minus minus 1 në fuqit e 3 përmbi 3, ku numëruesit del minus 1 dhe bashkë me shenjën për para bët plus 1 e 3-ta. Gjithmon kujdes shenja dhe kemi 2 plus 4 minus 8 e 3-ta minus 1 e 2-ta plus 2 minus 1 e 3-ta. 2 plus 4 plus 2 bëjnë 8, minus 8 e 3 dhe minus 1 e 3 jep minus 9 e 3, që ka vlerën minus 3, dhe minus 1 e 2 në fund. 8 minus 3 jep 5 dhe minus 1 e 2 do bëjë 10 minus 1 përmbi 2, pra 9 e 2. Më në fund mund të themi se syprina e figurës e kufizuar nga dy vijat e ka vlerën 9 përmbi 2 njësi katrore. Ushtrimi 32 na jep pikët e 15 nxënësve në provimin e matematikës dhe si fillim na kërkon të gjejmë mesorën e tyre. Për ta bërë këtë, rezultatet duhet të rreshtojmë nga më i vogli te më i madhi. Problema na ka dhënë vetë këtë rreshtim, da gjejmë rezultatin e mesit të vargut. Mesoria do ishte rezultati i 8 në këtë rreshtje, që ka vlerën 27. Pika B na kërkon mesatarën aritmetike, të cilën e gjejmë duke i mbledhur të gjitha pikët bashkë dhe rezultatin e pjestojmë me numrin e pikëve që ne janë dhënë, pra 15. Shuma del 431 dhe pjestuar me 15-ën do ishte përafërsisht 28 presje 7 pikë. Kjo është mesatarja aritmetike. Pika C na kërkon se sa përqind e nxënësve e kanë rezultatin më të lartë se vlera që gjetëm. I hedhim një sy tabelës dhe vëmë re se nga 30-ta e tutje janë të gjitha më të mëdhaja se 28 presje 7. Pra kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nxënës që kanë marrë më shumë pikë se mesatarja. Këtë mund të shkruajmë si 7 nga 15 nxënës, të cilën e kthejmë shumë lehtë në përqindje duke kryer pjestimin, që del përafërsisht 0 presje 47, dhe po ta shumëzojmë me 100, kemi vlerën 47%, që është përqindja e nxënësve të kërkuar. Ushtrimi i fundit i provimit na thon se pasi janë pyetur 200 persona për mishin që pëlqejnë, 110 kanë thënë peshk, 135 pul dhe 15 as peshk as pul. Pika A në kërkon të gjejmë se sa është numri i njerëzve që pëlqejnë ose peshk ose pul. Këtu bëni shumë kujdes të mos mblidhni numrin e atyre që pëlqejnë peshk me ata që pëlqejnë pul. Pasi po ta mblidhim shumën me ata që nuk pëlqejnë asnjërin, na dalin shumë më tepër se 200 persona gjithsej të intervistuar.
Ndaj veprimi sakt do ishte zbritja e 15 njerëzve që nuk pëlqen asnjërin nga 200 gjithsej. Dhe do kishim 185 njerëz që pëlqen peshk ose pul. Nga këto, dim që 110 pëlqen peshk dhe 135 pul, por ka persona mes tyre që i pëlqen të dyja. Dhe pika B na kërkon pikërisht këtë numër. Shuma e 110 me 135 do ishte 245, që to se njerëz që i pëlqen të dyja do kishim 245 minus 185, pra 60 persona. Pika C në kërkon probabilitetin që një person i zgjedhur rastësisht pëlqen vetëm peshk. Nga ajo që zbuluam në pikën B, tani mund të themi se persona që pëlqen vetëm peshk do ishin 110, që ka thënë që i pëlqen peshku, minus 60 që kanë thënë që i pëlqen të dyja. Pra 50 persona pëlqen vetëm mishin e peshkut. Probabiliteti kësaj do ishte 50 për mbi 200 që janë persona gjithsej, pra 1/4. Dhe tani erdhi fundi videos. Shpresoj t'ju kem ndihmuar sa të pak dhe ju lutem shpërndajni videon sa më shumë te ata që kanë nevojë. Dëgjohemi te radhës.